Muzika për artistin Stefano Bollani është një lojë zbavitse, gjithmonë në rikrijim. Pianisti me një veprimtari të gjatë të suksesshme në Itali do të performojë në skenën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, një repertor shumë dimensional që ka përcen nga lirikja për te komikja, si një mënyrë rindërtimi që rrok këngët popullore italiane, muzikën klasike e jazz, për të vijuar me arjet e operat e kompozitorëve klasik të shekullit të 20. Pianisti shpreti entuziazmuar për performancën në opera. Pranova me një herë, sepse nuk kam qenë asnjëherë këtu. Kam qenë gjithmonë kurioz për të njohur një publik ndryshe. Unë nuk vi të prezantoj Italinë, por vi të prezantoj veten time. Sigurisht që jam i kënaqur që jam italian e që Shqipëria do të dëgjoj muzikën që do të interpretoj në skenën e operas. Pianisti u shpreh se i pëlqejnë krijimet e Çastit e se kolonat muzikore që ka përzgjedhur për shqiptarët do të jenë të larmishme. Gjatë koncertit, edhe pse vendos një listë paraprake, më pëlqen më tepër të improvisoj, nga se përcaktimi i një skenari është si një lloj preteksti, ndaj unë improvisoj diçka që realisht po e ndjej në atë moment. Pa menduar për të shkuarën dhe pa menduar për të ardhmen, është si një formë meditimi. Koncerti në piano i Stefano Bollanit do të mbahet mbrëmjen e 29 janarit në opera.